Pošlenite šok teorema pstivi o njem diore sot. Po dumi u thonë se ka me post ma shumë video me Minecraft edhe me Hello Neighbor. Ka me salu nëse unë bënë, ka me salu edhe Dream League edhe që me thonë faleminderit që ju shikoni videot. Po e bërë një subscribe edhe like. E keni po videon. E kena bu update mas anaj pe fillimit. Ha që shu këshyri për me bu update. Na shto mbën edhe veç për juve kome që i video me Hello Neighbor. Edhe kome më një këshia. Që shu kom thonë shok me shpithobe Melon emër për kuishin. Melon emër për kuishin. Se kur na një jokë, s'kina që me thonë Faka shri, ve farak. E mora emrin e dritit. Po te lindi gaming ship tv që e kilon ti emrin e vlog të villager Freddy. Po du me thonë që qështë të për t'i këtë thanaj ty videat edhe qështë e ki butë qëtë pak ju paket po teksturë peck a qështë letë zarate zdi po t'luna të regam pasone e ki subscribe i bje shuk qështë Minecraft ju thash ma shumë të video me i këbërë këmë bu kome bu shkur një kome i te sa epizoda mi bu me Hello Neighbor shkur një edhe me Dream League dhe ashta shkur një Neighbor epizode 20-30 i bëjene veç ju bëne një like edhe subscribe edhe Dream League shkur një Dream League edhe sa ajta, fuck, sa epizota bu, sa epizota mi bu, Minecraft, bërë shumë, diktash. Edhe me Almiri kina me bu ma shumë video, nashtë se shukajt nuk po qenë ma video, ma bërë në ne, mu nuk qesë. Ka thonë edhe nashtë të qesë me ty video. Qeq kjo është e përsët, që do shta mi u thomë si gjithë like, share, comment, subscribe tong tong e jo hajtung hehehe